E di? Edhe po prisim që të kemi njëri lindje dhe ne, të re. Shpresojmë që të jemi më të mirë. Me gjitha të pash një postim të Jakubo si thoshtë kjo është pashkët tona të para në shtëpi. E të kishtë nëzirë edhe ty edhe vetën. Shtu që, okej, se pashkët tuaja të para si një qifti martuar, po... Si një të po, në shtëpin tonë, do me thënë, si një familje re. Si një familje re. Po në fakt, në Itali, më jam e sigur që në përkisha nuk është e ka shkuar njëri. Jo, absolutisht. Kemi parë edhe meshën e papu, se kemi parë nga televizori, nga televizioni. Shumë mesha janë dhënë në përmjet transmitimeve live. Ndoshta, për faktin që nuk kemi pasur mundësi që ta shfrytëzojmë kohën në kuptimin që të dalim dhe t'ja humbim pak sensin fetar, festës, ndoshta kemi ndjerë pak më shumë këtë vit kuptimin e kësaj e ringjalljes Krishtit. Edhe unë jam prej 2015-ës që jam konvertuar, do me thënë. A, ke ndryshuar, pa? Por, kam bërë padzimin në Romë. Edhe ndoshta këtë herë është ndjerë më shumë nga ana fetare, për shkak se nuk ka pasur ato gjërat ekstra të dalurat, të blerat kot, saj ato gjërat komerciale që njeriu ja vesh çdo lloj gjëje tashmë. Është shumë e vërtetë. Çdo lloj feste, domethënë. Sidomos në këtë periudhë. Dgjoj, kam një kërkesë për ju. Dua që të më këndoni një këngë. Një gjë që u dini ta bëni shumë mirë. Dua një këngë shqiptare dhe ndonjë italiane, si të duash. Ose ndonjë mix. Do të këndojmë një këngë shqiptare. Shumë mirë. Kemi zgjedhur. Facciamo una canzone albanese. Nuk po ta themi titullin sepse do ta kuptoj. Si këngë pa ta filluar në intervistë, po nuk ta zhvillova. Ti tani do të ta këndoj të gjithën. Okej. Mezi po pres ta dëgjoj. Eccoci. Ha ha.